Faleminderit Bura. Vazhdojmë edhe me konkurentin tonë të katër, i cili vjen ndryshe nga konkurrentët e tjerë. E kemi Anuarin dhe prindin e saj, e cila është Valerina Kiçina. Përshëndetje. Përshëndetje edhe për ju, faleminderit për ftesën. Faleminderit gjithashtu. Kur e ke kuptuar që Anuari ka talent për mirat çifterisë dhe sa është e vështirë që ti u merr me talentin e Anuarit? Anuari që pasi ka kalu 2 vite e kemi vëritur që ka talent jashtëzakonisht shumë të madh për muzikë, mirë po pas 3 viteve kemi vëritur që ka talent edhe për të krijuar melodi të ndryshme me anë të çiftelisë. Pasi veç e kemi zbuluar këtë talent, jemi interesuar që ta gjejmë një vend ku kemi mundësi mja zhvillu edhe me tutje pjesën e talentit. Kemi kontaktuar me profesorin e shkollës së muzikës Suksesi dhe tani që 1 vit e gjys jemi duke vazhduar te kursi Suksesi dhe kanë arritur suksese jashtëzakonisht shumë të mira. Edhe po kalon jashtëzakonisht shumë mirë, edhe talenti çdo herë po shkon duke u zhvilluar. Faleminderit shumë. E presim Anuarin në skenë që të na tregoj talentin e tij. Faleminderit Anuar. Valerina, si të do interpretimi i Anuarit? Mjaft mirë, edhe pse pak ish melodia gjatë mirë, po ky çdori performon gjitha meloditë dhe më nuk e ka vështirë as pak që të performoj. Sado që të jetë gjatë, është vazhdon edhe
asnjëherë domethënë nuk e ndal melodinë, për shkak se vetë që kam mësu tash. Edhe besoj që talenti flet vetë. Cili është mendimi juaj për interpretimin e Anuarit? Mendimi për Anuarin ishte i mirë në instrumentalin e këngës në Sofë dhe Tahir Gashani, por disa pjesë të ritmi pak edhe qiftelia jo e akordune. Disa pjesë po mirë, për nga mbosh Anuari mirë në interpretim e qifteli. Kurse mendimi im, kompliment ta marr, dhe pse melodi ishte e gjatë. Ai asnjëherë nuk u bllokua që në moshën e tij është vështirë. Pra, bravo.